Mirë mëngjesi. Mëngjes. Ku do shkoni me pushime? Durrës. Në Durrës. Po pse në Durrës? Apo është afër? Afër qafshit. Me ku do shkosh me pushime? Pa, shoqet tona. Sa shoqe ke? Po pra. Ha, politikë. Sa shoqe ke ti? Kam sa dush për zot. Sa dush? Sa dush. Po në një që ke kështu afër zemrës, ku do të shosh atë? Atë do të çojmë mua mjalt. Direkt për mua mjalt, po ku do të shosh për mua mjalt? Në Dubai për zonë. Ta shë datë që e prapë në Durrës? No, ja, në Durrës dhe shkej me këto. A prapë. Po mos është vapë për Dubai tani? Ku është vapë? A, da, të botë fresë këmë. Ja, të përshëndes me këtë pjesë. Faleminderit. Po ti tjetëri ku do shkosh? Ha? Ti tjetëri ku do... Farëm Shqipëri. Nuk jeton Shqipëri ti. Se këta që jetojnë jashtë Shqipëri e nuk shkojnë me pushime?